tmerrin e pamë vetëm rrugës, kur hypëm në skaf, rënë ditë, marrëshi, nuk u kthete kush. Si gjithë shqiptarët në 90-ën, unë vendosa në 92-ën, vendosha të emigroj në Greqi, për të kërku një jetë më të mirë, si gjithë tjertë. Ika në Greqi, kalova rrëth 4 vite, 5 vite, Slanik, Athinë, Kretë. Shumë mirë, e që kisha i punë shumë mirë, si të mosë në fundë, me vujtje. Vujtje jonë ka vazhdo që nga ikja, nuk ka qenë ikje me makina atëherë, ose me viza, me gjana, sigur, i punë sot venia, sot, ose për turizm. Atëherë kemi bon nga 5-6 ditë rrugë, me bugën në shpinë, edhe heshim maleve. Sot i bojnë hajkin e gjona për qefë, kurse ne kemi bo për halë. Kemë fletë jashtë, si gjithë shqiptarë tjerë, në për serë, në për gjona, vujtjet pa pamë. Në 98-ën, kam lënë në Greqin, isha me i punë të mirë, kam lënë në Greqin, kam marë në Shqipëri, dhe vendosa t'iku për Anglisë. Nga Shqipëria, sepse kjo Shqipëria ishte vetëm mënyrë për me hikë në Itali. E bona provi e mpatra, se mpatra ishte i mundësia të herë me tragete, me gjana për të hikë. Erdha në Shqipëri, në Vlorë, ishin skafet atëherë që ikshim me gomone, me gjana. Ka ken kodinje atëherë. Edhe ishte deti 3 balë, 4 balë, i thoshim skafistit, po pëse s'na nisne? E këshim menë vetëm me hikë. Ata në thoshim, nuk mund t'hikëm se është 3 balë, 4 balë. Ne menoshim vetëm me hikë, nuk në interesot dhe koha, nuk në interesot dhe që që kishna me kalu. Tmerrin e pamë vetëm rrugës, kur hypëm në skaf, mas 3 ditë se pritëm, u qetësu pak deti, i fa qetësume. Kemi hypë në skafë. Plasë skafe me ato të kapitenat që në dojtoshin, ishin me armë, ma do. Atëlej rrugë. Kër kemi hypë në skafë, kemi qenë në rrëthë paka shumë 30 vjetë në skafë. Edhe gjatë rrugës, ishte aqë shumë të rënditje, nga që e skafë me shpetsi. Tmerr me sy. Nuk bate fjallë me life jackets, me vesh, ose me gjana në tila. Rënë ditë, marrëshi, nuk u kthete kush, me të marrë. Ishte fati aty, që ose mund është mu mojtë në gomone, do pështoshe, për nëshë, marrëshi. E se ne kishim fat, nuk në një kë policia, kalu më në maton, ku këna kalu në maton, atëherë kam thonë, o zëtë, vetëm të hecë edhe herë në tokë, nga frika detit. Tibi pak shkurt, rrugëtimi ka qenë Milano, jem nëllë Milano, për dëmek më arën ma une, kam njetje 3 ditë në hangër në Miskojat, gjithë natën, të fletë jashtë normal, se atëherë nuk kemi qenë në Europë, në atëherë nuk në amajtë asë me hikë në supermarket me blenë në ushime në gjonë, se të kapë të policia, të këtë e përbrapshtë. Nese, si përfundim, me trena, me gjona, erdhëm diri në Francë. Në Francë, gjetim lidhje kundajt pagesë normale. Na kalun me kamion, erdhëm në Dover, në Angli. Atje na kapi policia. Normal, në atë kohë, jemi rëstusit Kosovës. Dhe vetëm e kërku azilë. Na majtën mërëna 2 ditë me që mojme në kanë majtën mërëna dhe pas taj me dzorën jashtë nga që isha i rinë bosh. Pas i shok më ka pritë me stacionëtarin në Londër, a i më tha hajdi për Londër se s'ki që me kohatje. Më dha në hotelit, gjitha gjonët dore, po a i më tha hajdi në Londër. Jeta ime në Londër filloj ditën e tretë
kam dal të lyp pun vet. E disha dy fjalë, tre fjalë, kisha kam pas bash shkollë në shkollë anglisht, po se kena nuk me në shumë anglisht ne kur kemi qenë në shkollë. E dy tre fjalë dishim me kërku punë. Po në vend e parë që kam kërku me kafe aty më kanë majtë. Me 20 pound ditë në 98. Kam punu 5-6 muaj, 7 muaj gjë të tillë. Ma bën 25 pound gjë të tillë në ditë. Po ato halla, ato kushte kanë qenë atëherë. Gjithë ditën të bëj sanduiqe, të bëj kafe, laj, vetëm e përnojnë ishim. Po e më nimoj mu për eksperiencë, më nimoj mu me mësu gjuhën. I ri ishim për me hecë, me bëj hapat e tjera tjera. Pas taj vazhdova punë në rëtim. Desa rrita punova si maintenance manager me hotel në Liverpool Street, në qenët Londres. Fillova mu stabilizu i fije. Në 99 kam marrë motër, kam të heqë motër të tjerë, babën e nanën, komplet familjen. Edhe akoma i kam atje, baba nuk mjetën ma, fatkesisht, po nanën e kam akoma atje, në 74 vjeqës. Në 2005 në mrapa, unë s'kam punu për kandide, kam punu vetëm për vete. Ideja ka qenë me keni pamë varër. Se s'kemi pas ide që kemi sot. Duke marrë parasysh mundësit, moshën, gjëna tjera. Pastaj, atëherë ne, si çdo shqiptar tjetër ka shku në zero në Angli. Nuk ka në një... Zero bile, ai si ka arbe zero në Angli, ka qenë mirë. Shumica kanë ardhur me borxhe në Angli. Edhe nuk kemi pas me zgjedh. Kemi pas me punu i herë në fillim. Pastaj, kemi shiku për shkallën tjetër. Unë kam punu për vete, me bizneset, që në 2006-2007, dhe e sot që punojmë, kemi arrit diqa me nërtim. Kam bojnë shkollë për gaz, jam ingjinier gazi, dhe rrethësoj shkollës që kam bojnë atje, kam bazu punën që bëjmë sot. Kam atë grupin tim që punojmë, familjar, kam sa dush, kam kushe, jemi, të fisit jemi rrëth 150 veta po tjetë puna. Kemi ma shumë atje se këtu. Për adetarë, në përësi, i kemi Kosovartë. Sepse ju e keni vujtë shpinë. Ne, Shqipërisë, ne nuk kena shtiri ruzionë. Si të flasë për brezin tim. Edhe nuk kemi si me posë patriotizmin si kërë keni ju. Por duke në krasu ne, me Shqiptarës që në Shqipërisë tu, ne jemi më lërëcata, sepse në kanë mungu veni jonë. Ne jemi pa vendlinje. Ne jemi refugjatë atje, edhe refugjatë tu. Po ta morësh, po ta shikosh gjanë këtë histori. Atje, ne kemi metë atje, edhe kemi kryu jetë atje. Edhe jemi qumi, ne na nina mirë atje ku jena. Po amo, veni jo në mungën. Mesajë imi është, po nëni shumë në venin tuj. Mos lakmoni gjonat që jo thojnë tjërët. Gjdo rrugë njëtë du të ashtër vetë, duke është të shtrume. Ne ki thash edhe herë, kam punu tonë ditën për 20 pound. Ditë. Nuk e kam pas letë. Gjdo gjonë arrihet me punë. Ke shumë njërë që janë sukseshëm e po i bojnë jetë shumë të mirë në Shqipëri, duke punu në Shqipëri. Sidomos në kohën që ka orë të ashe. Tu, në Shqipëri demilizmi është tepër i madhë. Tu pëhecin më shumë me trend, shikojnë për vëmenje, shikojnë me Facebooka, me Instagram, me gjana. Nuk shikojnë se këtu në Shqipëri kanë mundësi me bo ma shumë se mund banë një Shqiptar në Angli sot. Një Shqiptar që të vinë njëri një, që të vinë në Angli, unë nuk ja rekomendoj kur. Sepse të punosh në Angli, duke mësit hesis shpenzimet e gjanat, nuk ngjilet më shumë që mund ngjilin këtu në Shqipëri, që se do më punu.